E presidenti Kosovës ashim tha që i është gëzuar lajmit për i vendosje në linje se mes Kosovës e Sërbis dhe ka falenderuar presidentin Amerikan Donald Trump dhe të dërgurin special Richard Grenell. Aje cilëson këtë si hapë shumë të rëndësishëm për normalizimin e plotë mardhënive midis dy vendeve. Unë përshëndesë që limin për të rivendosur lidhjen e mes Kosovës dhe Sërbis, duke bërë një hap të rëndësishëm për normalizimin e plotë. Falenderuës ndaj presidentit Donald Trump dhe dërgurit special Richard Grenell për përkushtimin e tyre për të ndërtuar pace dhe prosperitet në rajon ka shkruar thaci në Twitter.